8 persona janë vënë pranga në qytetin bregdetar të Durrësit pasi dyshohet se kanë kryer kontraband nafte me peshkarexha. Operacioni antikontraband realizuar në portin e Durrësit ku u bllokuan 3 peshkarexha dhe 10 automjete. Në 3 peshkarexha u gjetën 3000 litra naftë, ndërsa rezulton se në një afat kohe ende të pacaktuar kanë kaluar ilegalisht rreth 80000 litra naftë. Operacioni u finalizua me sukses pas 2 muaj hetimesh. Drejtoria e policisë së qarkut Tiranë ka bërë të mundur arrestimin e një shtetasi të shpallur në kërkim. Gjatë realizimit të planit operacional Saranda, u bë e mundur kapja e të shumë kërkuarit Gentian Rakipi, 36 vjeç, i dënuar për vrasje të mbetur në tentativë. Arrestimi i tij u realizua në aksin rrugor Shkozet-Durrës, ndërsa mësohet se 36 vjeçari është shpallur në kërkim nga gjykata e rrethit gjyqësor Sarandë në vitin 99, e cila e ka dënuar me 16 vite burgim për veprën penale të vrasjes të mbetur në tentativë. Një shtetas është vënë në prangat e policisë pasi ka ushtruar dhunë në familje dhe ka kryer një sër vjedhjesh nëpërmet. Shtetasi Apostol Nasi, 40 vjeç, ishte shpallur në kërkim pasi ishte dënuar me 6 muaj burg për dhunën që ushtronte ndaj familjarëve të tij. Gjithashtu gjykata e Përmetit e kishte caktuar edhe masën e sigurisë arrest me burg për një sër vjedhjesh nëpërmet. 40 vjeçari grabiste ikona dhe objekte të tjera fetare, gjatë kohës së arratisë ishte fshehur në malin në Mërsh, në Stane.